Përshëndetje të nderuar teleshikues, ne do të nisim emisionin 45 minuta, në fakt në një orar pak të pazakont, gjatë ditëve të fushatës, do të jemi në orën 16 të martën dhe të premten, për shkak pra të intensitetit të fushatës dhe aktiviteteve politike të partive në garën e 25 qershorit. Do të flasim sot, sigurisht për fushatën, me kandidatin e Partisë Socialiste në kryeqytet, zotin Ulsi Manja. Përshëndetje, mirë se erdhe, zotin Manja. Mirë se u gjeta. Ndërkohë, zoti Manja, ndërsa ju po vinit, ishte pikërisht fjala e drejtorit tashmë të shkarkuar të LSI-s, ndoshta më tepër se sa për shkarkimin, do doja ta shikonim në një këndvështrim politik të masë. Duket se është një masë e koordinuar mes PS-s dhe PD-s? Si e gjykoni? Keni një koment për shkarkimin e kreut të postës? Në fakt, unë nga mediat e po e ndjek këtë vendim që është marrë nga Zëvëndës Kryeministja Teknike në detyrë. Nuk kam koment për këtë, sepse nuk i dire thanat e apo motivimin e këti shkarkimi. Shku që ndoshta në orët në vazhdim mund të qartësohet të natyre vendimare. Po, drejtoria është në vazhdim Ministrisë Ekonomisë, që është në drejtimin tuaj. Drejtoria e postave me sa di unë është në vazhdim të Ministrisë Ekonomisë apo Ministrisë Transporteve, nuk e di mirë të gjë. Por gjithsesi është një vendimarje që me sa duket është marrë nga ana e Zëvendës Kryeministrës, do të pritën në qartësimi i rastit dhe i situatës, por asesi nuk mund të aludohet se mund të ketë një koordinim mes Ministrisë së Linjës dhe Zëvendës Kryeministrës që drejton task force-ën për monitorimin apo mbikëqyrjen e procesit zgjedhor. Kështu që nuk po pa hyrë në rastin specifik pikërisht këtu e kisha, a ka një klimë të nëndeshme për të goditur LSI-n pa një bashkëpunim mes jush dhe PD-s? Nuk mund të bëj një aludim të tillë. Po. Sepse ligji është i qartë për të gjithë. Ne kemi pranuar të kemi një bashkëqeverisje me Partinë Demokratike edhe me LSI-n për mbarvajtjen e procesit të zgjedhjes 25 qershorit, pra po bashkëqeverisim dhe po mirë administrojmë procesin zgjedhor në funksion të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kjo është pjesa që na intereson deri në datën 25 qershor dhe për këtë është deklaruar hapur edhe kryeministri, por edhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Pra kërkojmë një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm dhe në këtë funksion është edhe qeveria aktuale që po monitoron procesin zgjedhor. Mirë, megjithatë ju e keni dëgjuar kryeministrin Rama me shumë vëmendje besoj, sepse jeni pjesë e ekipit të tij, ai në çdo vend ku shkon kërkon atë heqjen e le të themi e varësisë ndaj aleatit të LSI pas 25 qershorit. Duket sikur nuk e donim më këtë koalicion me LSI-n pas 25 qershorit, zoti Manja. Unë në fakt makina me një timon, dy timon tashmë është. Po sigurisht makina një timon moto e fushatës, ë? Po sigurisht makina një timon ka në fakt. Po. Edhe një shofer, nuk besoj se ka makinë me dy timona në Mosgabofsha, edhe makinat e autoshkollave kanë një timon dhe dy pal frena. Po. Kështu që por unë e shoh në një këndvështrim tjetër. Duke qenë se ne jemi një vend tranzicion, le ta quajmë një makinë autoshkolle, nuk e kemi një makinë të nivelit të parë. Unë në fakt edhe deklarimet apo thirrjet e kryeministrit drejtuar zgjedhësve shqiptare shoh në një këndvështrim tjetër. Po. Ne tashmë jemi në fushatë zgjedhore dhe siç e dini, të gjitha partitë politike në Shqipëri garojnë vetme. Po. Dhe përveç PD-s, Partia Demokratike është në siglën e saj, pavarësisht se aleat të saj të vegjël kanë pranuar formalisht ti shkrin siglat e tyre në siglën e Partisë Demokratike. Ta. Por në fletën e votimit, në datën 25 qershor, të gjitha partitë politike konkurojnë me siglat e tyre. De facto PD është me aleatët në koalicion. De facto, jo de juro është e vërtetë. Në fletën e votimit, të gjitha partitë politike do të kenë një sigël. Dhe jo sigla koalicionesh. Po. Dhe është krejt normale që kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste, zoti Rama, të kërkoj votat e qytetarëve shqiptar për Partinë Socialiste dhe për askënd tjetër për të patur 71 mandate për të qeverisur e vetme Shqipërinë pas datës 25 qershor. Është këtë normale. Është këtë normale që edhe unë si kandidat për deputet, atje në zonë ku jam, të kërkoj votat për Partinë Socialiste, për numrin 2 dhe për asnjë parti tjetër. Unë nuk e kuptoj këtu se ku është ajo meraku i madh se
po goditot njëra apo po goditot tjetra. Ta themu, zoti, sepse nuk është çështje meraku, zoti Maja. Për mua do të ishte çudi, do të ishte e kundërta. Po. Tani ne jemi në një garë dhe sigurisht kur konkuroni vetëm, të gjithë kundërshtarët janë një lloj. Sepse edhe ti si forcë politike, për kundërshtarët që ke përballë, je në të njëjtat pozita. Tani, megjithatë ka nga një ndryshim thelbësor të retorikës së Ramos. Deri dje ishte kjo qeveria e progresit, qeveria që çonte përpara reformat e mëdha. Ndërkohë, nesër Rama kërkon një qeveri pa këto, pa parcelizimin e qeverisë, thot ai. Ju e keni dëgjuar, pa parcelizimin në parti të vogla, të cilat janë kthyer të bezdithshme. Ka një ndryshim të rëndësishëm në konceptimin që Rama kërkon ti bëj qeverisë së tij nesër, nëse do arri pushtetin. Ju e vini re dhe a reflektohet në bazë këtë? Është, mua më duket krejtësisht normale, sepse Partia Socialiste në zgjedhjet e 25 qershorit vin pas një maturimi 4 vjeçar në qeverisje. Po. Pra kryeministri Rama sot është kryeministri i Shqipërisë dhe ne kemi qeverisur prej një periudhe prej 4 vjetësh Shqipërinë dhe që jam i bindur do të vazhdojmë ta qeverisim dhe pas datës 25 qershor. Po. Dhe tashmë reformat janë reformat e nisura. Një pjesë kanë përfunduar, një pjesë janë në reformime sipër, pra reformat janë në rrugë sipër, dhe kryeministri Rama, nisur nga qeverisja e drejtë tanishme, kërkon një mandat të plot për Partinë Socialiste për të çuar përpara reformat që ne kemi ndërmarrë. Pastaj, çështja se kush do të jetë në qeverisje me ne pas datës 25 qershor është çështje e hapur, sepse këto do ta vendos vota e shqiptarëve, por ne kërkojmë që të tani unë nuk besoj çështje numrash, sepse unë jam i bindur që Partia Socialiste me këtë mbështetje që ka, që po vjen në rritje dita ditës nga elektorati shqiptar, nga veriu në jug, i ka numrat mbi 71 për të qeverisur, por çështja e dhe ajo që duhet shtrohet në këtë moment lidhur me koalicionet, unë them që ne na duhet të trokasim derëm-derë për të kërkuar votat e shqiptarëve dhe koalicioni jonë më i madh do të jetë me qytetarët shqiptarë. Në qartë. Sepse ne kemi thënë, nuk matemi me qeveritë që ikën, ne matemi me punët tona. Dhe si duket, ne kemi bilanc arritjesh dhe reformash për çpalosur për para shqiptarëve dhe prandaj fokusi fushatës tonë është një mandat i qartë qeverisës me mbi 71 mandate. Okej, për ta mbyllur. Pastaj aleat, sigurisht, aleat që duan të kontribuojnë për reformat në Shqipëri, që duan të kontribuojnë për çeljen e negociatave dhe antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, janë të mirëpritur. Pra janë të mirëpritur. Nesër, nëse ju nuk i kapni 71 mandate ose nëse ju i kapni, a mund të kemi sërish një koalicion PSLSI? Koalicioni i parë është koalicioni me qytetarët shqiptar. Asnjë lloj koalicioni. Kjo do të thotë 71 mandate. Faleminderit, të jemi qartë. Po. Partia Socialiste që do të marr, jam i sigurt, mbi 71 mandate, po. Do të pranoj çdo lloj koalicioni që çon Shqipërinë në dyert e Bashkimit Evropian, por asnjë lloj koalicioni në kurrizë të interesave të qytetarëve shqiptarë dhe Shqipërisë. Le të themi që do të thotë që do të thotë që më qartë qeverisje me parcela, ky vend ka ardhur koha që të mos ketë. Pra qytetarëve shqiptar, prandaj po ju kërkojmë një votë qartë. Ne na duhet vota për Partinë Socialiste, për numrin 2 që ne kemi në listë, për të patur një mandat të qartë për kryeministin Rama, për të çuar deri në fund reformat që ka ndërmarrë kjo qeveri. Këtë do ta vendos vota e qytetarëve shqiptar. Ne pretendojmë se kemi bilanc arritjesh, kemi bilanc reformash, për të qenë ne forca që do të çojmë Shqipërinë në dyert e Bashkimit Evropian. Kjo është mos e qartë, dhe unë nuk e kuptoj. Edhe tani fushata natyrisht që është në javën e parë dhe do të vi adrenalina e fushatës do të vi ajo që vjen drejt zoti Manja, besoj ndoshta edhe ju mund ta këtu nuk shoh ne çudi të madhe, sepse Partia Socialiste, deputetët e Partisë Socialiste që sot janë në lista apo kandidatët për deputet në zonat ku janë, kërkojnë votë për Partinë Socialiste. Jo, nuk po them këtë, por shoh që ka një fushata juaj në raport me PD-n shumë herë më soft, ndërkohë me LSI-n ka filluar të nxehet. Ju mendoni që mund të nxehet më tepër me LSI-n sesa me PD-n ndërsa shkojmë drejt 25 qershorit? Ne nuk kemi punë as me PD-n dhe as me LSI-n. Ne kemi punë vetëm me qytetarët shqiptar për t'u shkuar derë e mderë.
Në rast se ka një perceptim publik se në njërin krah është soft dhe në krahun tjetër është më e fortë, kjo është thjesht një perceptim publik, por me bindje e them që kjo fushat në një farë mase është soft, to? Në raport me qytetarët shqiptar, sepse për shkak të atyre masave ligjore që u ndërmorën në seancën e fundit, qoftë me përmirësime në kodin penal, qoftë me përmirësime në ligjin për partitë politike, si fushatat zgjedhore është më soft dhe më në fund qytetarë shqiptar po gjejnë në qetësinë dhe kohën e nevojshme për të dëgjuar programet e partive politike. Po. Pra le të themi më shumë nuk po kam fushat flamujsh dhe banderola. Zoti Maja, më shumë po dëgjojmë batuta, makinë me një timon, madje më kujtohet ju i keni shpeshto batutat me makinë, dikur ishte mos i fol shoferit, tani me një timon, nuk i duam pasagjerët në prehër. Pra duket që është një nga ana tjetër Basha, po ashtu edhe ai nuk është keq me humorin, nuk është keq humorin përgjithësi, po duket sikur programet janë sfumuar, e vini re ju këtë? Është krejtësisht e kundërta. Në fakt qytetarët shqiptar për shkak të kësaj fushate të qetë, po kanë gjithë kohën e nevojshme në dispozicion për të dëgjuar zbërthimin e programeve të partive politike. Unë flas për partinë që përfaqësoj. Po. Ne në takimet tona, po, që besoj ju i ndiqni si media, flitet për bujqësinë, flitet për arsimin, flitet për shëndetësinë, flitet për vaditjen, pra flitet për taksat, flitet për gjithçka që ka të bëj, flitet për papunësinë, flitet për reduktimin e varfërisë, reduktimin e papunësisë, flitet për çeljen e vendeve të reja të punës, flitet për nxitjen e biznesit dhe Partia Socialiste është e fokusuar tërësisht tek zbërthimi i programit saj. Dhe kjo është fushata e parë, po, pas 27 vitesh që po rrezaton këtë lloj qetësie dhe këtë lloj pozitiviteti edhe tek qytetarët shqiptar. Ta shohim se një javë ka fushata, do të presim se akoma nuk ka hyrë ende, se Partia Demokratike hyri pak me vonesë dhe tani debati politik do të vinë në zemje. Po. Por gjithçka tjetër jashtë debatit politik, jam i bindur që kushdo që do të shkel ligjin, do të marrë dhe pasojat. Ne kemi rënë dakord dhe e kemi ngritur shitblerjen e votës në nivelin e korrupsionit zgjedhor. Ne kemi thënë që shkelja e këtyre ndalimeve të ligjit penalizohen sipas kodit penal. Ne kemi thënë që premtimet në kundërshtim me ligjin që partitë ndryshme apo kandidatët bëjnë në fushat elektorale, konsiderohet shkelje e ligjit penal dhe kushdo që e acaron situatën politike me këto forma të paligjshme do të mbajë dhe përgjegjësi penale sipas. Shumë premtim se është pak se kuptoj këtë zoti Imani. Çdo të thonë të bëni premtim në shkelje të ligjit. Çfarë është një premtim që shkel ligjin? Tani, nëse i keni parë ndryshimet e fundit që i bëm kodit penal, ne kemi thënë që korrupsioni aktiv dhe korrupsioni pasiv. Po. Korrupsioni aktiv, le të themi, ka të bëjë me ofrimin e të hollave apo për të mirave tjera materiale apo premtimeve për vende pune në kundërshtim me ligjin që bën kandidati ose subjekti, është vepër e korrupsionit aktiv dhe ndënohet sipas kodit penal deri në 5 vite burg. Po premtimi për vende pune konform ligjit në bazë të programit të partisë politike natyrisht që nuk është i penalizuar sipas ligjit, por të premtosh vende pune në kundërshtim me ligjin dhe në kundërshtim me kërkesat e ligjit, le të themi, për shkak të duke në përkëmbur meritat e arsimit, meritokracisë e kështu me radhë, përbën vepër penale. Kështu që le të themi, jemi në një fushatë elektorale që pse jo, pas datës 25 qershor, në mënyrën se si po zhvillohet situata, në mënyrën se si po monitorohet dhe mbikëqyrët procesi zgjedhor, pse jo në datën 26 apo 27 kur të numërohet dhe vota e fundit, humsi duhet t'i telefonoj fitusit dhe kështu ka fituar Shqipëria. Ka rënë dakord Rama dhe Basha ta bëjnë këtë veprim? Jo, nuk kanë rënë dakord Rama me Bashën, por kanë rënë dakord partitë politike parlamentare dhe jo parlamentare që votuan në seancën e jashtëzakonshme të fundit parlamentare, ato ndryshime ligjore që u bën kodit penal, ligjit për partitë politike dhe çeljes rrugë të zbatimit të vettingut.
Apo nuk do jenë humse të dyja, zoti? Gjo e cila nuk kupton faktin, gjo e cila nuk kupton faktin, që kush humbet telefonon fitusin, sepse procesin zgjedhor tashmë po e monitorojmë të gjitha palët. Në mos me thonë, më shumë po e monitoron opozita. Ka një perceptim që as Rama, as Basha nuk do dalin humbës nga ky proces, por humbës do dali LSI dhe partitë e tjera. Ju, si i përgjigjeni këtij perceptimi, zoti Manja? Nuk dua... Që i referohet edhe një koalicionit të madhe, një mundësie, nuk dua... madje Frankenstein e pas një mundësie reale. Nuk dua të bëj as një komend dhe as një loja ludimi. Sepse në këtë fazë të fushatës elektorale, do. Ne si Parti Socialiste kemi vetëm një objektiv dhe një target. Po? Të kërkojmë votën e qytetarve shqiptarë nga veriu në jug, derem der, dhe në çdo lagje, dhe në çdo cep qyteteve Shqipërisë, në çdo fshat Shqipërisë, për të qënë ne, partia, e parë, me mbisht dhe me mandatët e dura, si pas kushtetutës, për të qeverisur Shqipërinë në 4 vitët që do të vinë. To të tjerat pasaj, për koalicione, për pazare politike, për marveshje parazgjedhore apo pazgjedhore, këto ma do mendja janë produkt tërsisht i medjave, janë produkt i analizave politike që bëhen në media apo në rrjetet sociale, dhe që edhe këtë pjesë e mirë kuptoj, sepse jemi në një fushatë elektorale. Po jo, unë mora një informimi publik, zoti Imanja. Unë mora, nuk mora me këtë, siç e quan Rama, katundin politik, po unë fola me zërin e Frankenstein. Ai e shef si mundësi. Kështu që përderisa një zërin si shëm i Parlamentit Evropian e shikon këtë mundësi, atë pse unë mos ta pyes? Është një opsion i bashkëqeverisjes nesër? Unë nëse votat të kushtozojnë njërin apo tjetër parti? Unë di që opsioni i vetëm i joni është kjo që sapo thash. Ne duam dhe jam i bindur që do të arrim, sepse ne jemi përdit në teren, jemi përdit në kontakte me zgjedhësit. Po. Dhe ajo që konstatojmë me kënaqësinë është që slogani ynë për shtet, punë dhe mirëqenie është slogani i goditur. Shqiptarët e lodhur tashmë nga zhurma dhe zallamahia politike e 25 viteve, më në fund kërkojnë shtetin e tyre, kërkojnë shtetin ligjor, kërkojnë barazim para ligjit. Jo se nuk e kanë dashtur, se shqiptarët për nga natyra janë popull shtet dashës, por në 27 vite nuk e kanë patur këtë mundësi. Tashmë ne po e konstatojmë dita ditës që shtetin, shqiptarët e duan mbi gjithçka. Sepse gjithçka buron nga shteti ligjor dhe barazia para ligjit. Për shembull, ja, është pak e habitshme për opinion publik se si me një formulë magjike Partia Demokratike nuk flet më për shqetësimin e kanabisit apo shqetësime të tjera, kandidatët kriminal, ju besoj jeni më mirë se ne i dini këto dhe me një marrëveshje magjike Rama Basha të gjitha këto fenomene u zhdukën. Gjykoni që ka realisht një marrëveshje për te 25 qeshorit? Ne lidhur me çështjen e kanabizimit Shqipërisë apo të vendit siç Po nuk besoni se zoti Demira i zhduku kanabizimin e Shqipërisë? Jo, as nuk i përkas asaj kategorie njerëzish, edhe për shkak të formimit dhe profesionit tim, që besoj se lufta apo betejë me krimin mbaron me një marrëveshje, mbaron në një orë apo mbaron me një ditë. Po. Unë e kam thënë edhe herë të tjera në këto studio, por edhe në parlament si Parti Socialiste e kemi thënë që betejë jon me krimin dhe me kanabisin është një betejë ligjore, është një betejë që do të vazhdojë nga Agjencia e Ligjit Zbatuese të vendit dhe edhe sot që flasim, jo se ky fenomen është dukur si me magji, por në fakt policia e shtetit është në ushtrimin e funksioneve të saj normale dhe në luftë vazhdueshme me këtë fenomen. Por kjo nuk mbaron sot, do të vazhdojë nesër, pas nesër, për sa kohë që ka njerëz dhe grupe interesesh të caktuara që tentojnë vazhdimisht të shkelin ligjin në një sistem demokratik dhe ligjor. Zoti Manja, do doja t'ju bëja një pyetje në raport me ministrin Demiraj si politikan, por edhe si profesionist i fushës, sepse ajo çfarë ka ndodhur realisht përbën një skandal të madh për cilin qeveria apo kryeministri apo dhe ju si majorancë nuk keni folur. Ju e keni parë videon dhe a përbënda një shkelje të rënd ligjit ai veprim i zotit Demiraj, ministri i Brendshëm. Një urdhër i prokurorit, polici gjyqësor ka vajtur ta zbatoj. Në fakt
Sepse kam... ju që ta çoj më tej çështjen, ju e dini çfarë ka ndodhur sot. Nuk hetohet ministri, po hetohet polici që filmoi videon. Në fakt e kam parë videon. Po. Nuk kam detajet e duhura për ta gjykuar si duhet atë video, por ajo që un mund të them, po, që i takon prokurorisë së Republikës, po, pra prokurorit të përgjithshëm, që në përputhje me atributet që jep kushtetuta, kodi i procedurës penale dhe ligji për prokurorinë, është në kushtet është në kushtet e plota ligjore për të nisur një hetim kryesisht për pengim të hetimeve. Pra, ajo që edhe këtu e them si profesionist, pra, është atribut tërsisht i prokurorit përgjithshëm për të urdhëruar fillimin e hetimeve kryesisht për pengim të hetimeve dhe për të sqaruar dhe opinionin publik lidhur me vërtetësinë e asaj videoje. Në këtë rast ju pat si profesionist, jo si politikan. Kemi rastin e veprës penale pengimi i hetimeve? Ndërsa, po. Fillimi i hetimeve për të kundërtën, po. Për të kundërtën do të ishte i gabuar. Pra sot që ka nisur hetimi për oficerin është një veprim i gabuar, po thoni. Patjetër. Por në rastin veprimi i ministrit, apo bën një rast për nisur hetimet? Që të jemi të qartë, po. Me sa janë vënë në dieni, referimin për oficerin e ka bër Ministria e Brendshme në prokurori dhe jo prokuroria ndaj oficerit. Sigurisht kemi një hetim të brendshëm, nuk kemi një hetim nga prokuroria për ta sqaruar, kemi një hetim me urdhër të ministrit. Pra ministri që është kapur nga video urdhëron në hetimin e atij që e kapi. Tani pyetja është, a është ministri në këtë rast në një situatë ku duhet hetohet vetëm kaq një mendim profesional do të jetë? Është në tekalim të kompetencave të tij si ministër. Pastaj, nëse me këto veprim i ka penguar ose jo seriozisht hetimit, kjo është çështje e hetimit dhe këtë duhet ta zbardh prokuroria. Pra prokuroria e Republikës duhet të ketë një përgjigje për këtë rast. Se deri në çfarë mase me këtë veprim ministri i Brendshëm ka penguar hetimet. Por që nga pikpamja administrative, ministri është në tekalim të kompetencave të tij, sepse ministri është autoritet politik dhe nuk ka lidhje dhe s'ka të bëj as pak me menaxhimin operacional të policisë shtetit, gjë të cilën është kompetencë tërësisht e drejtorit të policisë shtetit. Zoti Maja, do doja të flisim pak për vettingun, se fatmirësisht nga gjithë marrëveshja duket se kjo është ajo që në perceptimin e publikut është pika më e mirë, më e shëndetshme marrëveshjes Rama Basha. Pra fakti që tashmë vettingu është në rrugë të mbarë. Kemi 68 kandidatë, por ju keni dhënë shpjegimet tuaja, nuk keni dhënë atë çfarë ndodh më tutje, çfarë ndodh më tutje dhe ne kur do ta kemi votimin në parlament. Më lejoni të them dy gjëra përpara se të sqaroj se çfarë do të ndodhë më pas ose në cilat etapa është procesi i vettingut. Reforma e sistemit të drejtësisë dhe vettingu është reforma më madhore e jona si Parti Socialiste në 4 vitët e para të qeverisjes tonë. Po. Sepse shqiptarët në radhë parë, 99% e shqiptarëve ne kuptuam në fushatën tonë të 2013-ës aspiratën e shqiptarëve, e kuptuam drejt madje këtë, për të pasur shtet ligjor, për të patur barazi para ligjit, për të patur barazi në dyert e gjykatave, për të patur trajtim të barabartë në dyert e gjykatave. Dhe me një këmbngulje për t'u admiruar, në 2 vjet e gjysëm ne arritëm që në mesnatën e 21 korikut të votojmë ndryshimet kushtetuese që i hapin rrugë reformës drejtësi dhe vettingut. Dhe është ky rasti, po, është kjo qasja që ne sot kemi përpara qytetarëve shqiptar, duke u thënë qartazi. Na jepni votën me datën 25 qershor që të qeverisim Shqipërinë, po. Një votë të qartë, një mandat të qartë politik dhe kushtetues për të qeverisur si Parti Socialiste, sepse me të njëjtin përkushtim dhe seriozitet, me jo pak pengesa me të cilën arritëm të përmbyllim zbatimin e reformës drejtësi dhe vettingun, do ta bëjmë edhe për shtetin që duam, për reformat në ekonomi, për rritjen e mirëqenjes, për reduktimin e papunësisë dhe për reduktimin e varfërisë dhe për të çuar Shqipërinë pas tyre reformave në dyert e Bashkimit Evropian. Tani ku është vettingu? Po.
sepse duket sikur deri këtu ku kemi arritur, është arritur jo, s'ka filluar akoma, ne shohim me shumë vëmendje. Sigur gjithçka ka shkuar. Po ju s'keni nisur akoma, s'keni ngritur akoma komisionet. Ama edhe për gjatë kohë vazhdimit të protestës opozitës Shadër për gati 90 ditë, kushti joni vetëm ka qenë një dhe vetëm një. Vetingu. Po. Zbatimi i kjo është e kaluar zoti Manja. Problemi është tani, a do ngrihet? Në funksion të kësaj reforme dhe të vetingut, vetëm një njerëz me vizion politik si kryeministri jon Edi Rama që mbi interesat e pushtetit ne si parti dhe si kryeministër vëmë interesat e Shqipërisë, arritëm të realizojmë atë marrëveshje në funksion të vetingut. Ku jemi tani? Po. Sot njëri nga dy komisionet përzgjedhëse, komisioni i parë. Komisioni i parë që ka shqyrtuar në seancë, që ka marrë në seancë dëgjimore, po. Kandidatët që konkurrojnë për të qenë pjesë e kolegjit të apelimit, ka mbaruar me seancat dëgjimore. Besoj nga java që vjen, po. Nuk kemi njoftim akoma lidhur me mbledhjen e atij komisioni. Komisioni i dytë përzgjedhës, po. Do zhvilloj seancat dëgjimore po me 12 anëtar, po. Do zhvilloj seancat dëgjimore me kandidatët e tjerë që konkurrojnë për të qenë komisioner dhe komisioner publik. Po. Me përfundim të seancave dëgjimore, të dy komisionet sipas procedurës përcaktuar në ligj dhe në vendimin 40/2017 kuvendit Shqipërisë për procedurat e përzgjedhjes së antarve që do të jenë pjesë e paneleve të vetingut dhe të kolegjit të apelimit, do të bëjnë votimin elektronik, po, për të përzgjedhur listën e kandidatëve, po, 21 plus 6 zëvendësues, në total një listë për 27 emrash, po, e cila do t'i drejtohet seancës plenare për t'u votuar si listë. Pra e gjithë 27 emra do votohen një herë, jo si listë. Si listë, po. Dhe në rast se kuvendi i Shqipërisë, po, nuk e miraton në votimin e parë me 84 vota, po, kjo listë konsiderohet e rrëzuar si listë. Po. Dhe rikthehet përsëri tek dy komisionet përzgjedhëse. Po. Për të nisur procedura e votimit elektronik, pra e përzgjedhjes elektronike të listës së dytë. Po. Lista e dytë, nga lista e dytë nuk përjashtohen kandidatët që ishin pjesë e listës parë. Po. Dhe kjo listë i dërgohet përsëri seancës plenare për votim dhe në rast se kuvendi i Shqipërisë nuk e rrëzon me 94 vota, lista konsiderohet automatikisht e kaluar dhe panelet e vetingut zyrtarisht dhe de facto konsiderohen të ngritura dhe fillojnë nga puna. Një pyetje teknike, zoti Majë. Nëse një kandidat që ju e zgjidhni, pra kur them ju kam parasysh Partinë Socialiste, nuk pëlqejet nga Partia Demokratike, nuk mund ta bllokoj PD apo mund ta bllokoj? Vetëm me votën në parlament mund ta bllokoj duke rrezuar këtë 84 në cilën fazë? Pra ne jemi nëse listat që ngren dy komisionet, ai me 6 dhe me 12, gjysmë nga Partia Socialiste dhe gjysmë nga Partia Demokratike. Këto përzgjedhje bën në mënyrë të fshehtë apo pala tjetër e merr vesh se çfarë keni përzgjedhur ju për shkak? Përzgjedhja bëhet në mënyrë të fshehtë në momentin e votimit. Po. Dhe fillmbas si mbyllet procesi votimit elektronik, që është votimi i fshehtë, në ekran shfaqen emrat e kandidatëve që janë përzgjedhur nga deputetët e komisioneve ad hoc. Le ta konkretizojmë një shembull shumë thjeshtë. Po. Po marr kompozimin e kolegjit të apelimit. Po. 6 deputet, 3 nga Pakica dhe 3 nga Shumica. Po. Të cilin këtë komision ad hoc e kryeson kolegja Hysi. Po. Kolegja deklaron hapjen e votimit. Po. Dhe në ekranin e secilit kompjuter, që është tërësisht i fshet në pikpamin që para ati kompjuteri është vetëm deputeti që ka të drejtën të bëjë përzgjedhjen, shfaqen emrat. Po. Secili nga deputetët klikon një emër. Po. Në rast se emri që klikon është klikuar nga dikush tjetër përpara ti, sistemi nuk e pranon që një emër të klikohet dy herë. Po, e qartë. Duhet të klikojë një emër tjetër. Duhet të klikojë një emër tjetër. Po kjo kam përshtypjen do të jetë me një marrëveshje me sjush, besoj që ju do jeni me emrat, do shkoni me emra, nuk besoj se dalini befasis. Nuk kam asnjë arsye
ta paraqyqoj procesin për të vetmën arsye, dhe gjithmonë këtu ndalëm tek kolegji i apelimit, sepse antari i shtatit këtij kolegji do të përzgjidhet kandidati që merr numrin më të madh votave nga klikimi. Tek antari i shtat, sistemi është programuar që lejon që një kandidat mund të marrë dhe 6 vota. Dhe në rast se kemi një kandidat që ka numër, kemi dy kandidat me numër të barabartë votash, atëherë ligji ka parashikuar mekanizmin e shortit. Monedh. Atëherë dua t'ju pyes pak për afatet. E gjithë kjo procedurë që duket tashmë thjesht çështje teknike dhe jo më me mundësi blokimi, a bëhet përpara 25 qershori, zoti Manja? Dhe a bëhet, në sensin a duhet bëhet dhe a është çfarë ndodh nëse lihet pas zgjedhjeve? Un jam Unë i referohem saktësisht afatëve të përcaktuar në aneksin kushtetues dhe në ligjin e vetingut. Po, jemi brenda afatëve që nga arritja e marrëveshjes. Komisioni për verifikimin e kandidatëve, të cilën e drejtova unë, po, e përmbylli punën brenda afatit të përcaktuar nga kushtetuta 10 ditë, po, nga momenti i ngritjes së këtij komisioni, u prodhua lista, po, që u përcoll dy komisioneve të tjera. Po. Brenda 10 ditëve. Tani dy komisionet aktuale thot kushtetuta, brenda 30 ditëve nga momenti konstituimit, duhet hartojnë listën e kandidatëve që do t'i përcillen seancës për votim. Po. Që do të thot, në datën 24 maj, këto dy komisione janë konstituuar, po, dhe efektivisht brenda 30 ditëve, sikur të shfrytëzohet afati maksimal i punës nga këto dy komisione, i bie që brenda datës 24 qershor këto dy komisione duhet të prodhojnë një listë për të votuar në kuvend. Po. Por më lejoni të them. Po. Që pas seancës dëgjimore, e vetmja detyrë që ligji ju ngarkon këtyre dy komisioneve është thjesht votimi elektronik në kuvend për të prodhuar listën. Pra nga kjo, në kjo listë për 68 nuk, list, nuk lëvizet më. Nga ky kampion për 68 emrash, po, këto dy komisione përzgjedhëse ad hoc duhet prodhoj një listë për votim 21 plus 6 zëvendësues. Që të thotë, 7 antarë të kolegjit të apelimit plus 2 zëvendësues, 12 komisioner plus 2 zëvendësues dhe 2 komisioner publik plus 1 zëvendësues. Dhe këto dy komisione duhet ta prodhojnë këtë listë e cila duhet shkojë për votim në kuvend. Nga ajo, nga sinjalet tuaja, a do të bëhet para 25 qershorit apo jo? Ajo që ditë themun, se afatet nuk i kapin. Ajo që ditë themun është kjo, po, që ky kuvend e ka mandatin kushtetus deri në datën 9 shtator. Po. Dhe kjo detyr duhet përmbyllur brenda mandatit të kësaj legjislature. Sepse vendimet e këtij kuvendi, po, e këtij kuvendi, e kësaj legjislature nuk kanë vlerë dhe nuk janë detyruese për legjislaturën e re. Tani, pra, që do të thot, ky proces, pra votimi i paneleve të vetingut në seancë, duhet përmbyllet nga kjo legjislaturë. Nëse ky kuvend, fillon nga e para, zoti Maja? Nëse ky kuvend e përmbyll para datës 25 qershor, ose jo, që un jam i bindur që nëse palët do të tregojnë konsekuencë dhe vullnetin e duhur politik, kjo mund të mbyllet brenda datës 20 qershor. Po. Brenda datës 20 qershor, një gjë është e sigurt. Kjo detyrë kushtetuese duhet mbyllur nga ky parlament. Që ta saksojmë, nëse pas zgjedhjeve është i detyruar sërish ky parlament të mblidhet për pa të patjetër. Nëse nuk mblidhet, zoti Manja, çfarë? Sepse ky parlament, më lejoni të them, ky parlament do të mblidhet dhe me datën 23 korrik. Po, për betimin e presidentit, po. Por un jam i bindur që po. Jo më kote thash pak më parë çështjen e konsekuencës dhe vullnetit politik. Po. Të forcave apo të partive parlamentare. Por teknikisht, nëse ky parlament nuk e bën këtë proces, atëherë do i duhet parlamentit tri ta niste nga e para, ky parlament është i detyruar ta mbyll sepse e detyron kushtetuta. Këto afate që po të citoj unë, po, janë kushtetuese. Që do të thotë, janë afate prekluzive që nuk mund shkelën. Që do të thotë, edhe sigur këto dy komisione përzgjedhëse ta konsumojnë deri në fund afatin, që i bie data 24 qershor, këto dy komisione me data 24 qershor duhet të depozitojnë një listë me 27 kandidat në sekretarinë e kuvendit. Dhe kuvendi brenda 3 ditëve duhet thirrët seancë plenare. Brenda 3 ditëve. Brenda 3 ditëve. Pra me pas më një pas zgjedhjeve, absolutisht duhet thirrët seancë plenare.
sepse janë afate kushtetuese. Po, ne e mësuar që ju i shkelni, zoti Manja, nuk është se u shkel, për vetingun janë shkelur 10 herë afate kushtetuese. Nga moment... Për shkak e krizës PD-së. Të them diçka. Po. Se kjo gjë duhet kishe përfunduar me kohë, dhe dimi shumë mirë. Lidhur me respektimin e procedurave parlamentare në raport me ngritjen e komisioneve, me ngritjen e komisioneve të vetingut, janë respektuar me përpikmëri afatët kushtetuese. Le të themi, parlamenti ngriti komisionet ad hoc të vetingut, pavarësisht se nuk ishte opozita, po nga pikpamja formale e respektimit kushtetutës, ne i kemi ngritur në kohë si majorancë komisionet, sepse na detyronte kushtetuta. Çështja e përfshirjes së opozitës në këto komisione, që çështje thjesht emrash. Okay. Sepse atër, procedura kushtetuese ishte e respektuar. Që të jemi të saktë, pra deri me datën 27 qershor ky parlament duhet të mbyllë këtë proces. Është afati limit. Jan afate të vendosura në kushtetut dhe që ne kemi detyrimin si kuvend, pra ky kuvend ti respektoj. Po. Dhe në finale ky proces duhet mbyllet nga kjo legjislatur dhe jo nga legjislatura tjetër. Zoti Maja, se shohim diçka që nuk po na tingëllon shumë qartë, ka një heshtje të faktorit ndërkombëtar gjatë këtij procesi, ndoshta për të mos u përfshirë në fushat, po a keni kontakte me Euralis dhe Opdat në mënyrë që ky proces të mbarojë menjëherë? Kam parasysh vetëm vetingun, nuk lidhem me fushatën. Pra ka një presion qoftë pozitiv komisionet unë ndërkombëtarët. Unë gjej rastin t'i falenderoj kolegët e komisionit, qoftë komisionit ad hoc të verifikimit, por dhe kolegët e dy komisioneve të tjera, që edhe pse në fushatë elektorale, palët po i përmbahen pik për pik vendimit kuvendit për mbylljen e procesit vetingut. Dhe puna vazhdon me seriozitet. Po. Absolutisht misioni Euralis dhe Opdat, po miq dhe partner ndërkombëtar, po e mbikëqyrin procesin e punës komisioneve ad hoc. Po. Dhe pra ka një mbikëqyrje nga ata. Pa tjetër që seancat dëgjimore dhe puna e komisioneve kanë qënë me dyrët hapura, transparente për publikun, shu që aty ka patur prezencë jo vetëm medjave, por edhe të aktorve të shoqërisë civile, por edhe të faktorve ndërkombëtar, miqve dhe partnerve ndërkombëtar, me përfaqësuesit e tyre që kanë qënë në sallë një loj si medjat. Po. Zoti Maja, ju keni kryesuar komision e parë që bëri punën kryesore, skualifikoj, le të themi, kandidatet e papërshtatshëm për shkak edhe të një rekomandimi që kishit nga ONM. Çfarë kishin këta kandidat? Pse u skualifikuan? Kishin probleme me ligjin, me pasurinë apo konflikt interesi? Në pjesën më të madhe të tyre. Shkaqet u janë bërë të ditura secilit prej kandidatëve, por dhe publikut nëpërmjet të seancave dëgjimore. Shkaqet kanë qenë të grupuara me grupe të caktuara kandidatësh. Por e që është me rëndësi për opinionin publik, është që vlerësimi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit është i karakterit rekomandus dhe jo vendimmarrës. Ja, rezultat decisiv, por, Maja, ju i thoni rekomandus, po ata janë aq decisiv sa mos sigurisht. Sa mos bëj. Dhe vlerësimet e ONM-s kanë qenë të natyrës teknike dhe institucionale. Po. Që do të thotë, database i dhënave që operacioni ndërkombëtar ka shfrytzuar për të dhënë rekomandimet për 193 kandidatët, është database i dhënave që disponojnë institucionet e shtetit shqiptar. Ka një akuzë nga Partia Demokratike për juristë të fabrikave të këpucëve, nuk e di, të nivelit ulët. 99% thanë zoti Noka, kemi të bëjmë me juristë nivelit shumë të ulët, vetëm 1% janë të kualifikuar, por edhe ata të lidhur me Partinë Socialiste. Si i përgjigjeni këtyre akuzave? E kam dëgjuar këtë artikulim të zotit Noga, fillë mbas mbylljes së punës së komisionit verifikimit, por më lejoni të them thelbin e procesit vetingut. Thelbi i procesit vetingut është rikthimi i besimit të opinionit publik tek sistemi i drejtësisë. Që do të thotë, po a mund të ketë njerëz të pakualifikuar? Kjo është shqetësimi. Pavarësisht nga se personat që janë ngarë nuk janë figura me autoritet publik, le të themi, ose figura të njohura publikisht, se cili në sferën e punës nga vinë dhe me eksperiencën që kanë, janë jurist, me jo më pak, po mbi 15 vjetë përvojë pune, sepse këto kanë qënë kriterit ligjore. Dhe që të paktën nga vlerësimët e mara, qoftë nga avokati popullit, qoftë nga operacionin ndërkombëtar i monitorimit, janë figura që rezultojnë, le të themi, të pastra
nga pikpamja integritetit dhe e dinjitetit që ofrojnë besueshmëri tek publiku për të qenë pjesë e paneleve të vettingut. Nuk është e thënë të jesh figurë publike, të jesh person mediatik, të jesh jurist i një profili le të themi me grada shkencore, profesor, doktor, kështu me radhë siç i hiperbolizojmë ngajherë në shqiptarët për të nxjerrë një produkt pune të pastër ose të ndershëm. Jo. Ky komision, ky parlament, ligji vettingut dhe kushtetuta po ju jep mundësinë që edhe çdo qytetar i shqiptar që është shkolluar në fakultetin e drejtësisë brenda apo jashtë Shqipërisë dhe që plotson kriteret e ligjit, po u krijon mundësinë dhe po ju jep shansin për të dhënë një kontribut për vendin e tyre. Kishte jurist që vinin nga jashtë dhe kishin shprehur dëshirën dhe interesin për të qenë pjesë e paneleve të vettingut sepse duan të japin kontribut për vend. Po sa jurist janë nga jashtë që në këtë listë? Unë nuk kam hyrë që ti shoh se sa janë nga jashtë, por di të them këtë që në vazon apo në kampionin prej 68 kandidatësh ka mjaftueshëm jurist të ndershëm për të qenë pjesë e paneleve të vettingut. Zoti Maja, për ta mbyllur, nëse i rikthehemi erë fushatës, nëse Partia Socialiste nuk kap 71 mandate, çdo të thotë që ka humbur në këtë zgjedhje? Unë jam këtu dhe për të thënë të kundërn e kësaj që më pyesni ju, që ne do t'i kapim jo 71 mandate, po rezultati i zgjedhjeve të 25 qershorit për Partinë Socialiste do të jetë një rezultat surprizë dhe spektakolar. Unë e lexoj këtë frym nga kontaktet orë pas ore, minut pas minute që kemi me qytetarët shqiptar edhe këtu në Tiranë ku unë jam pjesë e listës së qarkut të Tiranës. Okay. Unë këtë optimizëm e ndjej dhe e shoh në sytë e qytetarëve shqiptar, të cilët Partinë Socialiste dhe Edi Ramën e shohin momentalisht si personin e dur, si liderin e dur për të çuar përpara me vendosmëri dhe me forcë reformat që kemi nisur. Sepse vetëm një lider si Edi Rama dhe me kongule që ka quam tek procesi vettingut. Do keni... Do e kemi rastin... Pa haruar dhe ndërkombëtarët, se ne më shumë besojmë ndërkombëtarët se politikën shqiptare. Natyrisht që jemi bashkautorë të kësaj reforme me ndërkombëtarët, kështu që ne vettingun dhe reformën drejtësi e kemi moton ton të ditës për balë qytetarëve shqiptarë. Oke, të falenderoj Zoti Manje, juroj fushat të mbarë dhe besoj pas 25 qershorit edhe për jush. Do t'jemi këtu për të realizuar çfarë do ndodhi. Falenderit. Teleshikues, kjo ka qenë intervista me Zotin Ulsi Maja, ne do të ritakohemi me një tjetër personazh, e kujtoj edhe njerë në orën 16, jo në orën 18 ditën e marë. Deri atëherë, miru pafshim.